Dalë nga një tek shpillime që vinë në kuadrë të Euro 2024, në Skoqe, gazetari i Report Televizion ka mbërritur tani më në Düsseldorf, ka padur në fakt udhëtimin e radhës për të ndalur pikërisht aty ku nesër në orën 9 do të luaj edhe kombëtarja në një sfidë që duket në fakt e vështirë, ashtu është konsideruar deri në këto momente ndaj Spanjës. Ne do të diskutojmë për gjitha zhvillimet, atmosferën nëse ka nisur, po sa kaq edhe për zhvillimet e fundit. Fillimisht dua ta përshëndes Nesti, përshëndetje. Faleminderit Nesti që je në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Do të diskutojmë patjetër unë tash për atmosferën dhe gjithçka po ndodh në Düsseldorf. Megjithatë, fillimisht së bashku dua që të ndalemi tek disa lajme jo të mira, duke patur parasysh edhe një tjetër gjob që UEFA ka vendosur ndaj Federatës Shqiptare të Futbollit. Çfarë ka ndodhur kësaj here? Përshëndetje, po kemi marrë fillimisht një gjobë e cila ka të bëjë me ndeshjen me Kroacinë e zhvilluar 4 ditë më parë me datë 19 në Hamburg, ku për shkak të hedhjeve të fishek zjarreve, thirrjeve raciste, por edhe hyrjes së një tifozi në fush, ka ardhur një tjetër gjobë me shifrën e 47.000 eurove për Federatën Shqiptare të Futbollit, por ky nuk është lajmi i vetëm i këtyre minutave të fundit, pasi edhe Mirlind Daku do ta humbas ndeshjen me Spanjën për shkak të një dënimi dhe thirrjeve të bëra në përfundim të ndeshjes me Kroacinë. UEFA ka vendosur Komisioni Etikës dhe Disiplinës për ta dënuar me dy ndeshje pezullim dhe në rast se ne do ta kalojmë grupin, Daku sërish do të jetë i pezulluar. Sulmuesi i kombëtarëve shqiptare rrezikonte o pezullimin me dy ndeshje ose që të paralajmërohej për mos përsëritjeve të sjelljeve, por UEFA për shkak edhe të le të themi ngritjes së zërit që kanë bërë dy federatat, ajo maqedonse por edhe ajo serbe, ka bërë që të dënohet me dy ndeshje pezullim dhe të humbas këtë sfidë. Në dispozicion të Silvinjës tani do të mbesin Armando Broja dhe sulmuesi tjetër Rey Manaj për sfidën me Spanjën që është vendimtare për fatet e grupit që do të luhet nesër këtu në Mercurspiel Arena, ku ndodhem aktualisht në stadiumin e Düsseldorfit, i cili ka një kapacitet prej 47.000 vendesh. E qartë. Nesin, ndalemi e pak me atmosferën, me renditjen, me të gjitha zhvillimet që vinë në kuadër të ndeshjeve edhe asaj që po ndodh në Düsseldorf, po kemi në këtë moment edhe pamjet përmes ndihmës operatorit. Çfarë mund të themi në këtë pikë? Ka patur stërvitje, nuk e di, çfarë po ndodh me kombëtarën? Në këto momente, kombëtarja shqiptare është duke mbyllur stërvitjen e fundit para se të zbresë në fush në Spanjën. Është stërvitja e fundit në urdhrat e trajnerit Silvinho dhe më pas gjithçka do të jetë gati, edhe pse performacionin ashtu siç na ka mësuar në ndeshjen kundër Kroacisë e ka bërë ditur vetëm në stadium ditën ose pak minuta para se të niste ndeshja, për të mbajtur gjithë futbollistët të karikuar dhe për të dhënë maksimumin qoftë në stërvitje ashtu edhe në ndeshje. Por pritet që nesër të ketë disa ndryshime, ndërsa për sa i përket atmosferës, le të themi se tifozët kanë filluar të mbërrinë në Düsseldorf dhe nesër pritet që stadiumi të jetë i veshur kuqezi në të njëjtat përmasa siç ndodhi në Dortmund në ndeshjen e parë. Optimizmi është shumë i lartë te kuqezit dhe pritet që nesër mbi 30.000 tifoz të jenë kuqezi në stadiumin e Düsseldorfit, pasi siç e kemi të konfirmuar edhe nga prania e gazetarëve spanjollë, të cilët e kanë ndjekur kombëtarin shqiptar për gjatë gjithë këtyre ditëve, mund të jenë afërsisht rreth 10.000 tifoz të ardhur nga Spanja për këtë ndeshje, duke qenë se kombëtarja spanjolle është nga të pakta që ka siguruar kualifikimin që në dy ndeshjet e para dhe nesër do të luajë sa për statistikë. Jo vetëm kualifikimin, por Spanja nesër do të ketë të sigurt edhe vendin e parë, ndaj siç ka bërë të ditur, edhe trajneri De La Fuente do të zbresë në fush me formacionin e dytë. Pritet shihet nëse kjo do të jetë në favor të Shqipërisë apo jo, pasi ndonjëherë edhe zbritja në fush me formacionin e dytë do të thotë që ata lojtarë do të kërkojnë të bëjnë përshtypjen dhe të marrin minutat për sfidat e radhës, pasi siç dihet edhe formacioni i dytë i Spanjës është një formacion me shumë cualitet dhe ndoshta mund të sjellë si të themi, mund të mos jetë kjo në favor të Shqipërisë, gjithse si fusha e gjelbër do ta tregojë këtë. Cili është perceptimi? Ajo që diskutohet edhe përflitet më së shumti deri në këtë moment, sa i takon qoftë formacionit, po edhe vendosjes së lojtarëve, psikologjisë së tyre, edhe atmosferës në prag të kësaj ndeshje që për hir të së vërtetës nga gjithë cilësohet si shumë e vështirë.
Në fakt, duhet thënë se që pas ndeshjes me Kroacinë në kombëtaren shqiptare, por edhe gjithë komunikimet që kemi patur në qendrën stërvitore në Dortmund, ka një optimizëm për të kaluar grupin, pasi të paktën deri dje mendoi që vetëm fitoria mund të na siguronte kualifikimin, por në fakt, duke parë edhe renditjen pas xhiros së dytë në grupe, le të themi edhe se barazimi ka filluar që t'i jap disa mundësi kombëtarës shqiptare. Pra barazimi në ndeshjen e nesërme kundër Spanjës. Por gjithsesi shumë do të varet edhe nga sfida që do të luhet sonte në grupin A mes Hungarisë dhe Skocisë. Do duhet presim se si do të dalë ajo sfidë për të mësuar më tej edhe fatet tona, pasi një barazim në këtë takim na jep shumë shanse për të shpresuar edhe me një barazim. Gjithsesi fitoria do të na bënte që të siguronim duke patur në dorën tonë kualifikimin, ndërsa për sa i përket të gjithë futbollistëve që kanë folur në konferencë për shtyp gjatë ditëve të kaluara, duke nisur nga Nedim Bajrami, Arber Hoxhaj, por edhe Reimanaj, është thënë se kundër Spanjës hynë në fushë vetëm për fitore dhe nuk llogarisin asnjë rezultat tjetër. Është disi, le të themi, shumë e vështirë kjo, pasi Spanja e ka treguar, qoftë në ndeshjen kundër Kroacisë të fituar 3-0, ashtu edhe kundër Italisë, që përveç rezultatit është një skuadër shumë dominuese dhe mund t'i hapi punë kujtdo në fushën e gjelbër, dhe aq më shumë Shqipërisë në këtë ndeshje vjen si një skuadër e cila shihet me shanse shumë të vogla në krahasim me Laroën për dalë fituese këtu në stadiumin e Düsseldorfit. Okay, e kuptuashme, faleminderit Nesi, parashikimet do t'i kemi në lidhjen tjetër, edhe ku do të diskutojmë sigurisht për të gjitha zhvillimet, konferencën, po patjetër do të pyesë për parashikimin diku më shumë, pak më shumë se 24 orë para ndeshjes. Punë të mbarë.